Situata e pasakonte e krijuar nga pandemia COVID-19 ka prekur çdo sektor në vendin tonë. Vëmendje shtuar i është kushtuar gjatë kësaj periudhe fushës së shëndetësisë, nga cila vijnë edhe lajmet më të rëndësishme. Gjatë muajit mars në Durrës është shënuar viktima e parë e prekur nga koronavirusi. Ndërkaq, përveç përballjes me këtë sëmundje, ritmi i jetës në qytet nuk është ndalur. Doktor Arjan Prodani, shefi shërbimit të obstetrisë pranë Spitalit Rajonal Durrës, tregon se nga fillimi i përhapjes së infeksionit nuk është regjistruar asnjë rast te gratë shtatzan, të cilat janë paraqitur për të marrë shërbim mjekësor. Aktualisht vendi jonë po kalon një situatë vështirë ashtu si në gjithë botën prej infeksionit pandemik të koronavirusit. Por në maternitetin tonë puna ka vazhduar rregullisht me shërbimet të mbuluara me obstetër, neonatolog dhe reanimator dhe nuk kemi pasur raste infeksioni nga koronavirusi tek gratë shtatzan, se pastaj nuk kemi pasur as fëmijë të smur. Janë marrë gjithë masat higjienike për parandalimin e kësaj patologjie me maska, dezinfektant, higjienizim i ambienteve në mënyrë të vazhdueshme 3-4 herë në ditë. Dhe gjithë personeli ka qenë gatishmëri dhe nuk ka pasur raste dhe të kontaminimit të personelit në shërbimin tonë. Ndërkaq, numri i lindjeve gjatë periudhës së pandemisë ka kapur shifrën 226, respektivisht 156 për marsin dhe 70 për prillin. Gjatë 3 muajorit parë kanë lindur 481 paciente, nga cilat 156 kanë qenë vetëm për muajin mars. Gatishmëria ka qenë e plot, edhe indekset e punës lidhur me sëmundshmërinë dhe vdekshmërinë perinatale, që është janë indekset tona kryesore të punës, kanë qenë shumë mirë, domethënë vdekshmëria është shumë e ulët, sëmundshmëri nuk kemi pasur, edhe kthime nga familjet në maternitet mas lindjes nuk ka patur. Gjatë prillit vazhdon aktiviteti, dhe të shi janë bërë rrëth 70 lindje, por pa problematik, raset janë zgjidhur brenda spitalit tonë, nuk kemi pasur raste edhe për të cuar për ndjeket më tejshme në Tiranë. Numri i foshnjëve që kanë ardhur në jetë gjatë këti viti, pranë spitalit Rajonal Durrës, deri tani është 470, nga të cilat 200 me anë të ndërhyrjes kirurgjikale, sakson doktor Prodani. Nga 470 lindje që janë bërë këtë vit, mund të jenë rreth 200 lindje me operacion. Pranë maternitetit të Durrësit edhe gjatë kësaj periudhe puna ka vijuar normalisht, duke mos shënuar asnjë rast infeksioni apo humbje të jetëve njerëzore edhe gjatë pandemisë së COVID-19.